Një studim i institutit kërkimor për çështje evropiane dhe të zhvillimit vënë pas se shumica e popullsisë në Kosovë mbështet rifillimin e bisedimeve me Serbinë dhe përmbyllën një marrëveshje, por pikpamet rreth saj janë të ndara në vija etnike. Gjatë prezantimit të studimit, zëri i popullit rreth finales së madhe ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, i cili ka përfshirë tre skenar të mundshëm të arritjes së një marrëveshje, u tha se 90% e qytetarëve janë të pakënaqur me vazhdimin e status quo në Kosovë. Hartuesi këtij raporti, profesori Anthony Heath, tha se dallimet janë të thella rreth skenarit për një marrëveshje me njëjë të ndërsjell në shkëmbim të kompetencave ekzekutive për Asociacionin e Komunave me Shumicë Serbe. 87% of the Albanian respondents, but only 26% of the Serbian respondents. 87% e shqiptarve dhe vetëm 26% e serbëve të anketuar fuqishëm ose disi nuk pajtohen për të dhënë pushtet ekzekutiv Asociacionit Serb të Kosovës. Pra ka më shumë mbështetje brenda komunitetit serb për këtë skenar, tha profesori Hidh. Ai tha se skenari tjetër për një marrëveshje që përfshin korrigjimin e kufirit po ashtu shpërfaq qëndrime të ndryshme në vija etnike. 29% of Albanian respondents and 40% among Serbian respondents thought that their Kosovo should either definitely or probably support border 29% e shqiptarëve të anketuar dhe 40% e serbëve të anketuar theksojnë se Kosova duhet të pranojë korrigjimin e kufirit, ndërsa shumica e shqiptarëve, pra 67% dhe 39% në mesin e serbëve, thonë se Kosova nuk duhet të mbështetë korrigjimin e kufirit, tha ai. Profesori Anthony Heath tha se derisa nuk ka një pajtim ndërmjet qytetarëve për mënyrën si do të duhej të dukej marrëveshja, edhe shqiptarët dhe serbët presin një përmbyllje të marrëveshjes ndërmjet të dyja vendeve. Thirdly, the Albanian and the Serb populations of Kosovo speak with increasingly different voices. Sigurisht, popullata shqiptare dhe serbe në Kosovë flasin me zëra gjithnjë më të ndryshëm në lidhje me fuqitë ekzekutive të Asociacionit të Komunave Serbe, por të dyja komunitetet flasin me një zë për nevojën e vazhdimit të bisedimeve dhe për të bërë çdo përpjekje për të arritur një marrëveshje përfundimtare. Pra, zëri i popullit e thot me zë të lartë dhe qartë se të hiqet ngërçi, siguroni një ndërkombëtare dhe integrim evropian, tha ai. Sipas këtij studimi, 54% e të anketuarve deklaruan se Kosova nuk duhet të kërkojë bashkim me Shqipërinë nëse pavarësia e saj njihet nga Serbia, ndërsa 37% deklaruan se Kosova duhet të kërkojë bashkimin me Shqipërinë nëse njihet nga Serbia. Aktualisht bisedimet ndërmjet Kosovës e Serbisë të pezulluara për gati 2 vjet me radhë pritet të rifillojnë pas zgjedhjeve të 21 qershorit në Serbi. Tashmë qeveria e re e Kosovës e udhëhequr nga kryeministri Abdullah Hoti hoqi të gjitha masat ndaj Serbisë dhe pret që njësoj të veprojë dhe Beogradi për të mundësuar rifillimin e bisedimeve ndërmjet dy vendeve. Në përpjekje për të zhbllokuar bisedimet ndërmjet Kosovës e Serbisë, tashmë janë përfshirë Shtetet e Bashkuara me të dërguarin e posaçëm të Presidentit Amerikan, ambasadorin Richard Grenell, dhe Bashkimi Evropian, i cili ka emëruar të dërguarin e posaçëm për këto bisedime, diplomatin Miroslav Lajçak, i cili ka paralajmëruar të vizitojë së shpejti të dyja vendet për të diskutuar mundësinë e rifillimit të bisedimeve. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.